Ndërur të rishikues, mirë brëma, si çdo të hënë jemi dhe sonde në Sport Arena për të folur për futbollin, por jo vetëm sepse edhe sporti i boksit ka kërnuar Shqipërin, sepse në kampionatin Balkanik që është zhvilluar, ka përfunduar ditën e djeshme në Zagreb, Kroacis, kemi 2 medalje të arta dhe 3 medalje të argjenda. Do të diskutojmë kryesisht për në lidhje me këtë sukses, por edhe për futbollin. Jo vetëm futbollin e Superligës, por futbollin e kategorisë parë dhe futbollin e moshave që në fakt është shoqëruar me probleme në ditët e fundit. Njëoj me fturit, trajneri i futbollit, ish trajneri i Burrit, tashmë i papun Samuel Nikaj. Samuel, një mbrëma. Një mbrëma. Çfarë ishte ky largim? Erdhën kohën e duhur apo duhet pritse ndoshta edhe mbyllje sezonit? Ashtu ardhën punët. Hap pas hapit. Normalisht që u goditëm psikologjikisht, ne ishe direkte me Dinamo. Aty ku e kuptova që ma për vend parë nuk kena asnjë lloj shansi. Normalisht që edhe mas deklarata vetë mija që lasht mas neshes, ishte e pashtë arsyshme ma mirë të largohem. Ndoshta edhe një formë shenj protestet ka shi federatës për mënyrën se si na trajtoj, por edhe që për vend dytë mas t'i prish i punë ndoshta ekipit. Që mas t'ket një hakmore ata diçka. E pashtë arsyshme ma mirë të largohem. Ti është ndoshta edhe mas t'a përjetoj prep edhe një tip neshet të asoj natyret, sepse i kishim përjetu 3 rresht, edhe një e 4 dhe t'ishte tepërt për një sezon. Sepse jon, që të lënë shenjë, këta lëjnë. Futbolli shqiptar po je verditit e ti sezoni. Tashme kategoria parë i ka dhënë, është Dinamo dhe Ignati, që janë ditur në Super League. Ka shpresa për Borrelin, Kurabin, apo dhe Tomorin në grupin tjetër. Po ashtu ka dhe, po shkën drejt verditit dhe Super Liga. Është një sezon i qetë kjo që po mbyllët? Por, unë nuk mendoj që ja sezon i qetë, unë mendoj që sezoni ka shumë problematik, sepse verdiktet nuk ka nërë, nuk i ka prodhu fushap, i kanë prodhu ma paskenat, në të gjitha kategoritë? Në tana kategoritë pa përjashtim. Edhe kjo është fatkeqësi për futbollin. Që të thotë që nëse Vllaznia nuk fiton kampionatin, ka qenë shkruar nga dikush tjetër? Unë për Vllaznin nuk mendoj ashtu, sepse Vllaznia ndoshta nuk e ka pas atë petkun për me dal kampion. Mendoj që i ka marrë shumë këtë sezon deri tash, sepse ekipi nuk është një ekip që është nisë me dal kampion edhe e ka stofin për me dal kampion. Është ekip që duhet me dal në Europë, edhe nëse e fiton kupën, mendoj që është një sezon super i ja marrë super maksimum i sezonit, por shumë ekipe janë godit. Është godit Partizani herë mas herët edhe në Super League. Janë godit ekipet e lufës për mas me për kategorijet. Me arbitrime që i thotë Sul Starova që me arbitra që e kanë shkruar në ball. Të shtë jo nuk është se flasën vetë e punë, po flasin edhe në përgjësi edhe specialistat tjera ato që i hojnë këto goditje, një pas njëshme, prej këtyre arbitrave që ja kanë shkruar me ball. Dhe janë shumë fort që i marrin përsipër me Bokta Xhana. Mendoj që ato që investojnë lek shumë, që i kanë lek të Egjiptit, janë shumë fort që i durojnë këto maskarada që janë bërë. Ne flasim gjithsesi për futbollin, por në studio kemi një nga pjesëtarët e stafit të kombëtarit shqiptare, trajnerin e Vllaznis, Lazarin Vila në boks. Vila, më mbrëmë. Më mbrëmë, faleminderit. Pak kohë nga kthimi nga Zagrebi, dies ndoshta sepse më një herë në studio, por besoj që ishte një lodhje që u shpërblye. Po, të tam drejtën nuk ka një orë gjysmë që na kthy prej Zagrebit. Po ambërsisht lodhje sepse dihet buxheti vogël duhet mi bëj këta udhëtime me makinë, se nuk ka mundësi për me bëj me fluturime me avion. Por tam drejtën ja vleti kjo lodhje sepse arrit me një rezultat që nuk e kishim menduar. Me 2 medalje arit dhe 3 medalje argjendit në kampionatin Balkanik. Kështu që i bjen me konkuru ekipet më të mirë pra kampionat e vendeve të Balkanit, të cilit në kanë shumë zhvillum boksin, po ashtu kanë edhe buxhetet shumë më të mëdha se buxheti federatës tonë. Ishin mirë boksirët tan apo dobët rivalët? Jo, sepse të shkosh me 5 boksirë në finale, besoj që është një arritje. Jo, ishin shumë një boksirë tanë, të mdrejten pesha 69 kg, Denis Nuja, 2 neshe i kam një me nakaut. Po ashtu, Alban Beqiri, 2 neshe, ka ba një dominim në të 2 neshe, në 3 runde, dominim total. Nuk përja shtohet edhe Kërnar Zeneli dhe Rëgjil dhe Zeneli, të cilve të thëmë drejten, ishte një poshtërsi e arbitrave nërkumtarë që bane me të dy sportista,
sepse ata i fituani të dy ndeshjet, por fakti që nëse ekipi jonë do delte me 4 medalje arit, i bëhet që me marr vendin e parë në kampionatin ballkanik. Edhe në boks arbitra, sepse po dëgjojmë futboll, por edhe në boks? Në boks është shumë i zhvilluar, sidomos në aktivitetet ndërkombëtare, është edhe një kërkesë që ngrit prej AIPS, mënyra e arbitrimit, sepse secili ka ato lubinjët e veta, pra vendet ruse kanë vetat, vendet europiane kanë arbitrat e vetë, kështu që bëhen bagi lubinjë. Ta thash, si të krenari, si të regjildoja, ishin përfitore për medalje arit, dhe na do të bishim me 4 medalje arit dhe një medalje argentit, dhe do të marrëshim vendin e parë në kampionatin Balkanit. Dhe qëfar do të ndërshon dhe vendin e parë? Thjesht moral, apo për të reguar këtyre shtetet Balkanit që Shqipëria është lider në sportin e boksit? Atyre, në këtë rast ishte që nëllë kë problem ishte sepse ne do të diftoshim vendeve balkanike që jena në matë mirë në Balkan edhe pse kushtet dhe buxheti është shumë i vogël në krahasim me ta. Po ashtu, fakti ishte se Kroacia, vendi organizator, nuk ishte kuptim mënyrën e tyre, sepse edhe i deleguimi i këtij aktiviteti ishte kroat, nuk i pëlqej si duket që Shqipëria më marr vendin e parë. Do të diskutojmë sërish për këtë sukses të boksit shqiptar, por ndoshta edhe për një problem të Kajoshit, shkëtarit vetëm që ka qenë në kombëtare, i cili nuk arrit të futet në zonën medalje për disa arsye. Do të diskutojmë, por do të ndalemi sonde edhe tek një nga ngjarjet që po pritet me shumë interes në Shkodër kryesisht, por edhe me gjërë pikërisht e Ankandit që do të zhvillohet nesër për privatizimin e klubit futbolli Vllaznia. Në studio është avokati i njohur Apollon Haxhi. Haxhi, mirëmbrëma. Është tashmë diçka serioze, nuk ka më shtyrje, nuk ka më procese të tjera, ka ardhur momenti për të gjetur njeriu që të drejtojë, do të marr frenat e Vllaznis në dorë. Besoj që nëse do të marrë zgjidhje këtu, pasi janë ezaur gjitha rrugët ato ankime që kanë qenë pranishme në drejtim të organit administrativ, ka marru pra është hapa në kandin njëse përcaktojë besoj në dhe titru që janë kandit, nëse besoj që mërë. Po me imë këtë ankime tjera, po njëse në rrugë. Dhe nëse do të këtë ankime gjithësi, brenda një kohë të shkurtër, gjithë do të zgjidhet? Para të sej për dhe në fund, në mi duhet zgjidhet, sepse ankime që katë janë fatë të shkurta kohore, janë nuk marë, nuk lanë pasoja, që mund të bashkë ankime që katë, po procedura ecë. Do të marrin fund vujtjet e Vllaznisë vitit të fundit, apo gjithçka pastaj varet, sepse po shohim edhe klubet privatizuara që kalojnë momente jo të mira në fakt, por ne urojmë më të mirën e Vllaznisë. Them që kjo ka qenë gjëja më e drejtë që është bërë lidhje me kalimi i klubit në dorë të privatit. Po kjo është e kemi theksuar gjithnjë është e domosdoshme kalimi në dorë të privatit. Do të diskutojmë për procedurat kandidatëve kryesor, por ka lajme të tjera që ka njerëz të cilët janë tërhequr nga gara, do të diskutojmë gjatë emisionit, por do ndalem edhe tek futbolli femra, i cili në fakt ka dhënë vërtetën e tij të parë. Vllaznia është kampioni i Shqipërisë, por për fat keq ka dhënë ngjarje të shëmtuara siç ka ndodhur ditën e djeshme në ndeshjen mes ekipeve të Jumbandanja Morlanit me Apollonin, ku ka pasur një sherr masiv në mes futbollistëve të dy ekipeve. Në studio është trajneri i këtij ekipi, pikërisht Elis Legata. Legata, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Në vend që të flasim për sukses, për arritje, për rritjen e nivelit, për promovim të futbollit femrave, ngjarje të tilla si ajo djeshme besoj se nuk i shërben futbollit. Do të kisha dashur që janë ngjarje të ishte fashitën mas ndodhte, sepse realisht 90 minutë që i futbollit i prodhoi gjitha. Prodhoi një futboll të bukur, prodhoi një futboll grintos, prodhoi edhe gola, prodhoi edhe dëshirë nga të dyja skuadra. Normalisht shive një rritje nga ana e skuadrës Jumbandanja Morlani, sepse të rivalizojnë me skuadrën e Apollonisë nuk është një diçka e vogël. Por janë edhe disa situata të pakëndshme, të pahishme që ndodhin në fushën e futbollit, kështu që unë doja që të ishin të fashitura. Mund të eliminoheshin apo janë gjëra që ndodhin? Them drejtën, janë problematika që nuk kanë ndodhur vetëm tek skuadra, tek ndeshja Jumbandanja Morlani me Apollonin e Fierit. Vit mes vitit ka ndodhur fenomene të tilla në futbollin e femrave, ku Federata Shqiptare e Futbollit ka marrë edhe masat. Unë më vjen keq ti përmendi sepse ne jena promovim të futbollit të femrave. Unë kam vetë vajzën 9 vjeçë e cila merret me aktivitetin fizik pranë Atletik Klub Shkodër me futbollin, edhe të flas për futbollin për dhunë. Nuk di se çfarë do të them te shtëpia, por të shikosh vajzat gjatë gjithë 90 minutave të ofendojnë, bërtasin, të luftojnë, ishte një diçka që mos më ishte 9 herë shikosh në fushën e blerë.
Megjithatë u mundume mas të krijoheshin, mas bishin prej provokimeve të kundërshtarëve, sepse kundërshtarët jo vetëm këtë neshim me ne që do të marrin edhe dënim besoj nga ana federatës, po vetëm mas vitit janë dënuar në fillimin e sezonit në një neshim mjedisor ku kanë pas problematikat e tyre që kanë luftu. Njëna me tjetër me skuadrën e Tiranës, kanë pas problematika me skuadrën e Kino Studios, vinë kënë problematika me skuadrën e Jubanit, ku unë kam 2 vjetë që e drejtë e kjo skuadrë edhe nuk e di që të në këtë në erë që në këtë një lojtare me kartën të kush, por me gjitha të futbol i ka të gjitha. Me gjitha kur shef nga jashtë, 2 kartonat kush për në vazhjet e ekipit tue dhe 1 për Apollonin. Ka qenë me fajtore futbolistët e Bandani Morlanit, apo? Po të shifsh kronologjinë problematikës që ndodhi në fushën e Blerët, të shikosh një video që vajzat e kanë, është shumë e habishme pse dënohen dy lojtarët e ekipit Jubanit me karton kuq, ku sherri ndodhi midis lojtarës Apollonis Fiet, ku gjatë gjithnetës kishte ofendime, provokime për lojtarët e ekipit tonë, por megjithatë arbitra në atë mënyrë atë vendim ka marrë duke u influencuar dhe shumë sepse u mla dhe ne bëmë një veprim ku duke e tërheq skuadrën, e spostuam skuadrën drejt bankinës, erdhën edhe shumë lojtarë të ekipit Apollonis, duke kena kërku njës. Mu vjen shumë çuditë se çka ka ndodhur. Ju lutem na falni sepse nuk janë njerëz, ju lutem na falni, duke na kërku falje neve që janë gjëra që ndodhin në futboll, ndërsa arbitri nga kjo presion, nga kjo trysni sepse normalisht ishte ndeshje me presion me trysni, nuk e diti çfarë vendimi është morë dhe mori dy kartona kush. Unë vetë kisha prezant i thash ç'a dushit bash nuk ka asnjë problem. Ne pranojmë vendimet tuaja, kështu që do ta vazhdojmë lojën thosin deri në fund. Do të flasim gjatë emisionit në lidhje me këtë ngjarje, natyrisht për ta dënuar sepse nuk është mirë në futbollin e femrave, Federata Shqiptare e Futbollit, UEFA, të gjitha institucionet po bëjnë çmos për promovimin, për afrimin e femrave. Gjatë të tilla ndalohen. Tona, duke e dënuar aktin, si nga ana e skuadrës Apollonis Fiet, po edhe nga ana e lojtarëve tona, ne sot keni pas mbledhjet me kret organizatorët të meshes edhe kemi marrë masat edhe vendimet tona. Do të diskutojmë gjatë emisionit, por do të rikthehemi në këtë fillim të emisionit pikërisht me futbollin e Superligës. Vllaznia ka zhgënjur në ndeshje që duhet ta kishte fituar ndaj Kuksit, në vend që të merrte fitoren dhe të vazhdonte hapin e saj drejt fitimit të titullit kampion, ka gabuar duke humbur 3-1. Regjia mund të jap tabelën e rezultateve të kësaj jave, ku siç thaç kjo është renditja e pasjavës së 32, ku Teuta tashmë është në krye me 59 pikë, Partizani në vend të dytë me 58, Laçi 56, Vllaznia 54, Tirana 53. Këto janë skuadrat të cilat kryesojnë aktualisht dhe janë ende në garë, pavarësisht se tashmë siç thash shanset e Vllaznisë ndoshta janë më të pakta megjithatë fitoria e Teutës ndaj skuadrës së Bylis dhe barazimi i Partizanit me skuadrën e Sunebeut ka bërë që kreu të ndryshojë dhe Vllaznia të distancohet disi nga dy skuadrat e para. Haxhi, hapi gabuar? Distancohet disi, do thoya është distancu shumë. 5 pikë me kreun është shumë kur ka mbetur 4 ndeshje. Shumë. Do unë besoj që në këtë situatë besoj që ekipi pavarësisht mos të lodhë nga ana psikologjike, por të ketë parasysh që ka ndeshjen e kupës, pra në rast se ekipi lodhë nga ana psikologjike dhe fillon el shëm, unë them që edhe kupa rrezikohet, sepse kena një pozicion. Shohim Skënderbeun i cili gjithmonë lufton dhe do të jetë progres për mëshirë. Ndali Partizanin. Jo, do të jetë progres për të ftuar për Mostrën, pra gjithmonë do luftoj, kurse ne nëse e shohim dhe jemi drejt rranës, atëherë ku gjendet ja kupës, një ekip që është në mojën e tij psikologjike, tjetri është ja poshtë, është shumë e vështirë. Pra, vetëm për këtë arsye, po atë ekipi duhet të luftojnë përsëri, të mos vinë ana psikologjike. Çfarë ndodhi me Kuksin në vlerësim? Ja, do thoja, jo në vlerësim, po do thoja... Në me sëllësi në konkludim? Ashtë një vazhë, do të apërnojmë gjëllë, ashtë një vazhë që i thëllë 3 veshë një pikë. Pra ashtë të të veshë, dhe du të apërnojmë diska, ekipi Vllaznis, pikët kryesore i ka marrë me ekipit e dopta, me ekipit funori. Ja është pak, të marrë 12 pikë Apollonis, 10 pikë Balqit, 7 pikë Derta Shkasiotit. Pra pjesa dominante e pikëve është marrë me ekipit e dopta. Me ekipet e kreut, gjithmonë, na kena rastin e Kuksit, i cili është një ekip që nuk patë edhe një motiv, u rrezikoi në farë formë, në ka marrë 7 pikë. Pra, unë do të thoj që është një vazhë e ekipit që nuk është nuk, domethënë, luajti të 30 ndeshje fund, kena pa që ka luajtur tash punu. Ka dominuar me Tiranën, mund të kishte fituar. Ka dominuar me Teutën, mund të kishte fituar, por edhe Kuksi pati shumë raste. Do thosha mungesa finalizimit tash kritike tani. Kanë shënuar gola Apollonin e Fieri 6 gola që është e pa pranueshme në kuptimin dhe nuk shënon as gol më. Pra, unë do thoja që
tu tan deficiența ion vjetë te finalizimi. Më duhet edhe ekipi nuk është atë nivele që ka qenë, kena thanë dy fazet e pare janë një futbol që për mu nuk është pa në herë, kam thanë gjithë në çdo studio që nuk është pa në herë në damin tonë, por pasaj kena një ramje graduale që edhe një prap një rritje e vogël më përse i gramë. Unë thamë është një e vazhdë. Nuk, por do thoje një gjatë, një aspekt, ekipi duhet këtë shumë kujdes. Duhet luftojnë vazhdimisht, mos tolerojnë, mos qojnë, sepse a shumë rrezik kur vjen dhe shapërkukën. Samojt, një analist teknike të kësaj ndeshje, Kuksi Vllaznia, të gjithë pristin e bërin fakryrën ndoshta fitoren e Vllaznisë, sepse Kuksi ishte një skuadër e cila kishte humbur shumë pikë ndeshjet e fundit, por çuditërisht ndaj Vllaznisë duke karikuar. Minusi i parë vjen çysh në këtë mendim që ja kanë pas opinioni. Mirë, po ky opinioni i jo. Opinioni ka mendimin, por fashëllohet me kon. Sa do të bënohesh ti me mos me transmetuar në ekip në kon. Është marrë lehtë. Mendoj që 1% vogël e ka dha kjo pjesa e nënvlefsimit, por ajo që poshën gjatë luje. Mendoj që fillimisht zgjidhja me lujt pas sulmues nuk ishte zgjidhja duhur nga ana e stafit, sepse kur një ekip e ka mbrojtjen e dop, sepse dihet ku kush i pikën më dop ka mbrojtjen, edhe pjesën e mesfushës të sulmit e ka shumë mirë. Por mbrojtja është dop. Atëherë normalisht duhet të tulote me një pikë referimit, qoftë me Çisen, qoftë me Dilaverin, po në është edhe ma vdijen për fillimit, sepse janë tipik sulmues nëmë. Zgjadhja me lutë me tre lutar shkurt, shpet, për kondë e sërën, nuk bëndë që ishte e duana. Atë e pau edhe tre njeri, me stafin e ti në pjesë dytë, edhe e ndryshoj, bile futi dyqën e sulmusa, edhe e spostoj lojen, u përmisu loja edhe e spostoj në gjysë fushë kondë e shtarit. Atëherë normalisht i mungoj edhe fati, sepse duhet me thonë që futbol ka edhe përqindin e fatit. Ishte një rast, një shtylle e brazilianit që momentin që shkohet e fill direkt, ishte në nërshot e kretë. Në gjithate, humja ishte e papranushme, do të me e fitu këtë neshe, që me kanë deri në fund në vale, por futbol e kështu e ka. Do të ndikoj kjo? Po, pra atë që tha dhe Haji që mund të, këj moment jë i mirë, mund të ndikoj pas të edhe për finalin e kupës? Vllaznia ka ditë edhe me ra, po ka ditë edhe më ringrit, gjatë i kampionatit. Mendoj që nuk ka për të kanë në i dronë me madhe, dhe të vazhdojnë me e njekë, sepse i duhet me vazhdu me njekë, sepse Vllaznia për momentin është si në poker, mund dalin me gjithë shapo, mund dalin edhe poker gjo, sepse mund të akopin në Europën në përmjet kampionatit, por mundet edhe mës me kap, mundet me hupë edhe finalen e kupës, edhe atëherë me dështu totalisht, me dështu 100%, kurse mëndimi e mashi hizmetin du t'ja bëjnë në përmjet kampionatit, nuk duhet gjallë me lëshu vendin e Europës, që me kanë aty. Atëherë, në finale lunë pas stres. Jo se Skënderbeu ka në ekip kush e di se çfarë, sepse po ta kapë shumë, po ta analizosh me lojtarë që kanë dispozicion dy ekipet, Vllaznia bën diferencë me Skënderbeun. Por një ndeshje është finale është. Liga e Çeki parë Vllaznia këtë sezoni. Të gjithë menduam ndoshta kampione para kohës, por tash ndoshta po rrezikon shumë. Them drejtën e kam diskutuar dhe vendet tjera dhe në studio tjera, Vllaznia ka marrë maksimumin këtij sezoni edhe në pozicion ku është tash aktualisht. Vllaznia nuk është ndërtu për të dalë kampion, Vllaznia është ndërtu për të marrë një vend kupat e Europës. Normalisht rruga, fati edhe puna dhe diçka tjetër që janë ndërtu tek Vllaznia e pruni Vllaznia që neve na bëhet më ndru për me dalë kampion. Duke pa Vllaznin kur ishte në distancë pikë 10 pikë me vendin e dytë edhe 12 pikë me vendin e tretë të katërt, Vllaznia vazhdoi të pas një rëmje të lirë. Nuk pati mundësinë me pas një stabilitet për me tentu që me najtë nujnat për me dalë kampion, edhe sidomos të neshit e fundit, unë e pash edhe pak me Kuksin, më duk sigur 20 minutin e fundit, kishte dëshirë, për nuk kishte ide, mënyra si me tentu për me bua golin, mungot e finalizimi, topi shkode dhe në zone, dhe në 6 mëqe, nuk pati një lojtar që me thanë, si dikur kanë kanë më përpora, ma e për musa e bëj vetë golin, edhe e dzjarë e vetë skuadrën për situatet. Që në mendoj si shta profesori Samueli, mendoj që Vllaznia ka nevojë shumë që të luftojnë të dy frontet, sepse Vllaznisë nuk i dihet, ndoshta mund të shkojnë edhe për poshtë, edhe normalisht finali është një ndeshje, por mendoj që të lehen qetë, sepse për momentin janë nujna të mira, për momentin luftojnë edhe në të dy frontet, nuk është të thonë që edhe titulli kampion mund të jetë largu, sepse një ato dy ndeshje janë nuk i dihet, ndeshja ka njëra me tjetrën edhe Durrësi me Partizanin kanë ndeshje njëra me tjetrën, kështu që për momentin u them që të kalohet lehtë e qetë kjo situatë dhe shpresoj që bëjnë kthesë këtë javë. Haxhe shumë reagime të tifozëve në rrjetet sociale, të paknjatur me në këtë shkrejet e skuadrës, në si që thatë dhe vetë tre ndeshje një pik, i meriton kritikat kjo skuadrë për gjithat punë që ka bërë? Unë do thëhe që i meriton kritikat, sepse
nga va shumë shpres, e theksohet dhe jelë, dy faza tjerë zakonqë, një ekip shumë i konqë mu pa, një ekip rezultativ, pastaj, një rami e lirë, edhe një gjendje kaotike pastaj, sepse në shojnë shumë, turbulon shumë ujnë amërën, detyrimisht nuk ka shte kompaksia që ja kenë, atër edhe tifozat janë kritikë, sepse kanë shpresu të diçka mirë shumë. Mi që të atë, unë të thoja... Mi që të atë, duke kritikuar, ndikon presionin shtohet dhe Vllaznia mund përfundoj pa gjë? Kja është prapo, unë të thoja një gja, në, sikur Vllaznia të kapin vendin e 4, që është parënësishme, është e siguru me Europa. Sepse, dash me hum final, skuadrën si vendin 4 të siguran, dhe Vllaznia. Në që se Vllaznia nuk ka vendin 4, vend 5, atjere në nën presion. Pra të paktin 4 vendet e para 2 miliard, që mos e pas për të kupa. Po do në vend 5, presion e shumë i madhë. Sepse atjera në aty, të është anërë, kena një dhejshë shumë shtirë në balç, me pastetjen Kastrioti që edhe i luftën për piken, vjen partizani Laçi, pra jena në një situatë që çdo ndeshje ka shumë vlerë. Në këtë drejtim, unë do thëhe që pavarësisht se tifozat kanë të drejtën e vetë me kredit e ekipit, ne me kam tokë, duhet i shojë një nga një ndeshjet, jetë ekipit këtë atë stabilitetin, që të mendojnë për Europën, nuk të mendojnë ma, unë thëmë, zuhet mendu për kampionin, duhet mendu me majtë vendin Europës. Atëherë, në ndoj që edhe kupën e marim, jena pas stres. Vila, po flasim për kampionatin e futbolit, por në fakt të jutë boksit, jeni zhgënjur nga situata krijuar sepse 2020 më mbyll pa kampionat. Ka lajme që do të ketë patën kampionat 2021-in? Po shpresojmë, shpresojmë që pa, përderisa janë duke u hapur shkollat dhe po mendohet që çdo gjë do u kthejë normalitetit. Shpresojmë që do të organizohet edhe kampionati kombëtar. Besoj këtë javë, sepse edhe sekretari federatës ka kanë me një në Zagreb, du t'i bëjnë një shkres Ministrisë të Arsimit Sporteve. Në vendet e rajonit, ku do ka boks, bëhet boks në Shqipëria? Ku do ka boks, është bëllë vjetë aktivitetet boksit, në gjithdo vend rajonit. Vetëm Shqipënia ka frigën e Covidit, nuk po marrën veshtë se arsynë. Êshtë e vështirë ti mbash sportistët në tonus pa aktivitetet kombëtare? Gjergja, shumë e vështirë, sepse edhe sportisti ka nevoj për ndeshje, mërzitet vetëm me palestrën, ose vetëm me stadiumin kur dalim me bavrapime atletik. Kërjo gjithë gjithë monotone, pra kur vjen palestrë e ban pa atë dëshien, pa atë pasionin të e di që nuk ka për me ban ndeshje. Hupe dhe formën fizike, pra hupe dhe peshen, sepse thot për që duhet me e majtë një kohë që nuk kam ndeshje, pra ta në gjanët bëhen bashkë dhe edhe kur vinë kohë pas të për rezultate, si që thëllë për Kajoshin parë, një nërë arsyt është dhe kja, në arena nërkomtare në ollin humbit. Në duke shpresuar që do të rikthehet normalitetin në boks, Vllaznia është gati për të përkërkuar titullin e rallës? Si që do vjetë edhe këtë vit, në qovë se bëhet, që besoj që do të bëhet, është e gashme për me, jo me e kërku, po për me fitu titullin e rallës. Të shpresojnë që të patën të mos në mungojnë titull kampion në disa prej sporteve elitare në klubin Vllaznia. Rezje mund të japë ndeshjet e javës 33 kampionatit kombëtar të Superligës, të cilët do të luhen ditën e 8 me datë 13 shtator, 13 maj, ku natyrisht Apollonia Kuksi është një ndeshje e cila ndoshta nuk e ka rëndësinë e duhur për asnjërin prej këtyre dy skuadrave. Shumë vëmendje tek takimi që do të luhet në bashkë në mes Bylisit të Vllaznisë, të dyja skuadrat e do ta kërkojnë fitoren sepse unë nevojitet, ashtu si edhe ndeshjen Kastrioti Teuta, një tjetër sfidë shumë e rëndësishme, po ashtu si edhe ajo e Laçit, Laçi Skënderbeu dhe Partizani Tirana, derbi i kësaj jave që do të përballen mbrëmë në një tjetër dy skuadrat e kryeqytetit. Haxhi, të gjitha me përshtim ndeshjes së parë ndoshta katër skuadra të tjera, të gjithë do të ketë lutje për të forcë sportive. Ju vetë gjë që theksut ka shumë rëndësi njëra del tjetra, të gjitha të rëndësishme. Është një kampionat unë do thoje, ma i mirë ndoshta i viteve të fundit. Ma me shumë rivalitet, ma i mirë në kuptimin rivalitet, normalisht, s'po thojmë në kuptimin kualitativit cilësi. Por një kampionat i cili nuk len me pas frymëmarrje fare. Se të gjitha ekipet aty janë, me përjashtim ndoshta në Fierit, që ka, e ka vulos përfundimisht ndoshta. Edhe Kuksi që edhe Kuksi që ka dorëzuar, ta komodi, ta dyja e thet vet nuk ka rëndësi. Të gjitha ndeshjet e tjera, pa pesë. Të gjitha ndeshjet e tjera janë me shumë probleme. Pra Bylis Vllaznia, kuptohet që njëra letë për me fështu për situatës, tjeta letë për me hi drejtë Europës ose për me ju afru titullit. Kastrioti
Teuta. Edhe është shumë e rëndësishme për Kastriotin, sepse Teuta është kryesuese. Por nëse fiton Teuta, afrohet me titullin kampion. Afrohet me titullin kampion plotësisht. Laçi Skënderbeu. Laçi Skënderbeu vaje, po ndeshja kryesore kuptohet, por rivaliteti është Tirana me Partizanin, që është shumë ndeshje. Thash është një kampionat me shumë shumë rivalitet. Dhe janë ndeshje që cilat ke dëshirë dhe ke emocione kur ti shikosh ti luhet, domethënë, aq më tepër që luhet dy herë në javë tashmë. Ky kampionat po bëhet me sa diun edhe java tjetër prapa ditë mërkurë duket. Po. Janë domethënë dy javë katër ndeshje. Kjo është një rival për titullin. Është Vllaznia është distancuar. Unë do thoja që rival kryesor tashmë kanë me dy. Me sa shihet kompetisht. Partizani dhe Teuta. Unë, në kuptimin e cilësisë, do t'i japsha më shumë shanse Partizanit. Është ekip më kualitativ, e shoh ekip më të bukur për me luajtë kështu. Kurse Teuta duket më pragmatiste. Është mirë një organizuar në mbrojtje, nuk ka ndoshta në bukurinë e spektakël, po ekip pragmatist që i arrin qëllimin vet. Partizani duket më me cilësi. Tiranën unë e shoh ekip i mirë, ndërtuar dhe ekip cilësor, i cila në momentin e moment mund shpërthejë ndoshta për kampionat e Evropës, por kalon Kupën e Evropës, e shohun me atë mendimin tim. Nëse kalon Tirana, pastaj është Vllaznia jashtë. Mund të jemi me Laçin, prandaj. Unë shoh Tiranën, e shoh që mund të kërcej. Ligata. Kampionat i fortë, rivalizues. Në drejtën për shpërnditje. Tirana ka një favor se ka një 3 pikë më plus se skuadrat e tjera. Se Tirana nuk ka zhvilluar ndeshjen me Apolonin e Thirit, e cila ka ikur pretendimeve. Që është një 3 pikë më tepër plus. Edhe po ndeshja Tirana me Partizanin, sido që shkojnë njëna me tjetrën, aty mos andaj Tirana nëse kalon një hap e kalon Partizanin, mund të futet edhe në pretendentën valle për titull. Sepse është 3 pikë i Thirit, që gjitha skuadrat e kanë marrë, ndërsa Tirana nuk e ka zhvilluar, zhvillon një javën e fundit me Apolonin e Thirit. Kështu që besoj që edhe Tirana do jetë një surprizë e këtij kampionati. Unë do dëshirosha që Vllaznia të marrë një rezultat pozitiv. Fusha e Ballshit është fushë e vështirë, sepse edhe Ballshit i duhen pikë, siç i duhet Kastriotit dhe siç i duhet Skënderbeut. Që që kjo është kampionati i surprizave? Nuk i dihet, nuk ka ndeshje të sigurta që i fiton kja mund të lehet pika, kjo është kampionati i surprizave. Shpresoj që Vllaznia të ketë edhe fatin me veti, se kanë futboll është edhe pjesë e fatit, edhe shpresoj që të vinë me 3 pikë shpreh Ballshit. Samuel, i fort kampionati? I fort, me rivalitet do ta çuj, sepse po ti hish një analizë. Janë larguar shumëtar cilësor në fakt. Janë larguar edhe prej kampionatit shumëtar cilësor, por po ti hish një analizë edhe në aspektin tekniku taktik, mënyrën e lojës e kështu, nuk ka se ka një skuadër shumë predominuese në futboll. Në përgjithësi aty janë këto 5 ekipet e para. Por unë Laçin nuk do ta përjashtoj për luftën për titull, sepse është ekip i fortë. Edhe do t'i napin vetit këto ndeshje. Besoj që Kopërken shumë i fortë. Edhe Teuta është aty në valle, edhe Tirana, më fjalë janë 8-5-tat që aty unë e parashikoj këtë pjesë shoqë, në çështë do të luhet futbolli fair play. I pa ndikun kum për gjyqtarëve, Vllaznia ka mundësi me marr ndoshta edhe 10 pikë. Mirë, po me 10 pikë Vllaznia ndoshta është pretendent kryesor me dal kampion, sepse do të ndeshë njëra me tjetrën. Me fjalë ka ambicie për çdo ndeshje, përveç Apolonis, siç thotë Elisi që e ka Tirana 3 pikë. Por unë po ti analizoj kështu, të mos shumë 10 pikëshit marrën një herë të njëjtën 3 pikëshin e parë, pastaj do të shifet. Na po thojmë si shifet në letër, këta janë në letër gjithmonë. Sepse siç u përmend, nëse edhe kjo ndeshje nuk fiton, pastaj gjërat do të marrin përkesë tek Vllaznia. Potencialin e kena për me e fituar ndeshjen me Bylysin, sepse me diferencë e kena ekipin më të mirë. Megjithatë, janë faktor ndryshëm që ndikojnë. Nuk ka gjithmonë faktor i fushës, është edhe loja që bëhet jashtë fushës. Por po ta analizojmë kështu, unë shoh Partizanin e Tiranën që janë dy ekipet më të mira në aspektin e lojës. Sepse kanë edhe boshtin e lojtarëve shumë mirë. Atëherë si fort stretë shoh Teuten, pavarësisht që Edi ka punuar shumë mirë me ta, i ka kariku, kanë marrë disa pikë kështu me vujtje që janë pikë që ne mojnë shumë, por në aspektin e asaj po të kapësh Partizanin e ka boshtin e lojtarëve me Alban Hoxhën, që është portieri në më të mirë Shqipëni, Belica prap në mbrojtësat më të mirë Shqipëni, ka rënë mbrojen, ka bordhin, ka qinarin, pra ka një bosht lojtarë Asani me fjalë e përgjithësi. E njëta gjë te Tirana, përveç portierit i herë që është në portier më të mirë Shqipërinë Vesar Bekaj, që ka për Prishtinën, është Vangjeli që dhe mbrojtësi me tonat eksperiencë, me tonat bagazh, ke Bathën që se ka kërkush, ke Seferin Sulm që është sulmuesi më i mirë për mendimin tim në Shqipëri bën diferencë pa diskutueshme si cilësi. Teuta prap Proshri e ka krijuar stabilitetin e portierit sepse ka tonat ta vite. Arapi është një nga qendërbrojtësat më të mirë. Në mesfushën Çandar Karabeci është lojtar që e ka rigjet formën me Edin, i ka dhënë besim me kështu. Në Sulm
Krasnici është një premtim që Devi Bregu është një nga elementët kryesorë. Po, janë ekipe që kanë bosht. Kurse Laçi edhe Vllaznia që e plotësojnë këtë peshë janë ekipe kryesisht nuk është se kanë bosht shumë të fortë këto lojtarë, por janë ekipe kompakte, ekipe grupit, frymet, harmonia, dëshirat i ka marrë me rezultate dhe kanë vazhduar me këtë rjedh. Por këto tre ekipe unë shoh pak më nel. Megjithatë, me këto çako, Vllaznia dhe Laçi mund të jenë pretendent edhe mund ta fitojnë titullin. Por mendoj se kampionati shqiptar i mungon Tirana e vjeshme, që ka dominu bindshëm, mungon Korça e para disa viteve, s'ashtë asnjë një ekip që i ka nivellet e këtyre dyja për momentin. Ju urojmë sukses në radhë parë Vllaznis, duke filluar nga ndeshja e Saetës me Bylisin e Ballsh, por natyrisht që vëmendje të gjithëve nuk është të përqendruar aktualisht tek Erentia, por tek dita e nesërme ku do zhvillohet ankandi për privatizimin e klubit futbolli Vllaznia. Të ndiqim një kronikë që kemi përgatitur sot në edicionin e lajmeve të televizionit Rozava për të rikthyer sërish në studio. Data 11 maj duke se do t'jetë shumë e rëndësishme për të ardhmen e Vllaznis. Pikërisht në këtë datë është caktuar të bëhet ankandi i saj dhe deri më tani nuk duke se ka ndonjë shtyrje, çka do të thotë të gjitha gjasat janë që nesër klubi Shkodran të ketë pronarin e ri, ndonëse ende nuk ka asgjë zyrtare, nga sa mësohet, janë rreth 10 biznesmen të interesuar për të bler Vllaznin. Ndër to ka emra të njohur, si ai sponsit aktual Alban Xhaferi, ai ish presidenti Valter Fushaj, apo dhe Almiro Gurakuqi, Shkodrani tjetër që ka 3-4 vite që ka shfaqur interes për këtë proces. Krahas tyre, janë edhe kompani individ të tjerë, të cilët duhet bëhen pjesë e këtij procesi me idenë që do të jenë ata pronarët e rinj të klubit. Bashkia Shkodër, si aksionere e vetme e klubit, kanë nxjerrë në shitje 100% të aksioneve siç e parashikon dhe ligji. Një proces i tillë duhet të ishte mbyllur që me datën 9 mars, por dy prej biznesmenëve të interesuar për blerjen e Vllaznisë ankimuan kriteret që ishin vendosur për ankandin. Si rrëlloj, Komisioni për Kurimin Publik u dha të drejtë dhe kjo gjë detyroi bashkinë që të ndryshonte kriteret. Në këto rrethana, deri më tani askush nuk ka shprehur pakënaqësi për kriteret e reja dhe kjo do thotë se me 11 maj mund të kemi një pronar të ri të Vllaznisë. Se çfarë do ndodhë, kjo mbetet për të parë. Ajo që duan të gjithë shkodranët është që klubi 102 vjeçar të shkojë në dorën e dur. Në drejtimin e bashkisë, klubi ka kaluar një periudhë vështirë, e cila u pasua dhe me rënjën e tij nga Superliga. Megjithatë, te kohët e fundit, gjërat kanë marrë për mirë dhe me siguri që nga nesër prapa do të jenë edhe më mirë. Ndoqëm kronikën e ankandit të nesëm, haqi folim pak në fillim të emisionit. Kjo ka qenë ajo çfarë kanë pritur të gjithë. Më në fund u finalizua ajo që e kena theksu me vite, kena që po theksojmë që Vllaznia duhet të kalojnë durët privatit. Dhe po finalizohet nesër. Situatë shumë pozitive për klubin, si që thamë theksu, sepse superstruktura është e domosdoshme një klubit. Pra, realizimi një superstrukture moderne që e mërë një privat, dinë se si e menegjënat njërë ma atashme, jo ma shteti. Mos përzien ma aksionet e bashkisë, aksionet e shtetit, sepse e kena theksu gjithë një duart e një ekipi i cili met prone bashkisë, pra prone e bashkësisë shtetërore, për i thojmë, nuk ka rezultat, se nuk ka pas asnjë rezultat. Vetëm si vjetë që pat një falë vize që nështë a mund të arrije dhe në kupët e Romës, ose ju afru me shumë. E në dëgjuam edhe nga kronika, tre janë emrat të cilët janë përfolur kohët e fundin, në fakt të thua që janë 10 biznesmen të interesuar për të marrë pjesë nesër në ankandin, nuk ka ende gjë rezultate. Gjatë do mësohet, sepse tashme kanë mbetur vetëm pak orë. Tre emrat e përfolur janë sponsori aktual Alban Xhaferi, ish presidenti Valter Fushaj, por edhe një shkodran që jeton në Tiranë për vitesh, një biznesmen, ka një grup biznesmen rreth rrotull të tij, Almiro Gurakuqi. Na siç thash ka edhe të tjerë. Megjithatë, përpara emisionit na dha një lajm që besoj që duhet ta bëjmë publik për televizionin. Po, unë gjërgju e dini që unë kam qenë edhe, do më thënë, vazhdojmë e kënë avokati për problemet e zotit Valter Fusha, kam qenë avokati i klubin atë periull, sot kam pas një kontakt direkt me zotin Fusha, dhe nuk kam marrë pjesë, me theksoj që nuk jam, nuk, dërës tash nuk kam hi në nkantë, as nuk du hi fare në nkantë. Pra, nesër,
të hiqet. Në orën 10 Walter Fushi nuk do të jetë pjesë e biznesmenit të interesuar për Blerdosin. Pra një kandidaturë më pak, një nga kandidatët potencial. Arsyeja, po, tension si vrazë të Walter, ju shteth sepse nuk e ka menduar që vaznia do dalin ankan, a ka menduar si pikë para ankan do të jetë vetëm vlera përcaktuar 600.000 dollar, 600 milion lek, 500-600 milion lek. Dhe kurse në bazë të letrave që kanë sjellë tan kandit, ishte edhe një vlerë, vlera borxhit, ashtu do të thon, rreth 2.100.000 dollar. Pra bëhet ofër 3 miliard lek, ofër 3 milion dollar. Pra ishte një vlerë e madhe dhe Valteri thotë që do të thon nuk e është më interesuar sepse e quajnë një sforcë të madhe ekonomike në kuptimin që paguash më njëherë 3 milion dollar. Sepse këtu thjesht po blen emrin. Po blen vetëm emrin. Nuk ka asnjë aset, asnjë thjesht vetëm lehet të klubin në kuptimin e emrit. Aktivitet tregtar. Aktivitet tregtar thjesht, kjo është. Në fakt, zoti Fushi ndoshta kjo është arsye të rëndësishme sepse nuk ka pas informacione, por që në momentin e parë kur është thënë që do të privatizohet vllaznia, është thënë që do të merret me gjithë borxhet. Jo, nuk kena pas informacione të duhura, të paktën në momentin e parë është thënë që nuk është thënë me gjithë borxhet, por është amenuar që mund të akumulohen borxhet nga bashkia sepse një pjesë e madhe këtyre borxheve janë borxhet e bashkisë në tatimet. Dhe amenuar që të paktën kja pjesë të hiqet, pastaj borxhet e tretë një diçka më lehtë. 20% e këtij borxhi është likuiduar sepse bërma veshje për licencimin Kupën e Evropës. Por përsëri pjesa luanit me. Dhe është pjesë shumë e rëndësishme. Pra, me gjithë këtë likuidim, mendohet që me palët e treta, me borxhet e tatimit, shkon rreth 2.100.000 dollar. Kjo shifër. Pra, me gjithë ankonin afër 3 miliard lekë, afër 3 milion dollar. Pra, lajmi zyrtar është që Walter Fushi nesër nuk do të jetë pjesëmarrës në ankan. Kemi sigurt, jo. Megjithatë, besoj që do të jetë nën të tjerë, ndoshta edhe më shumë sepse deri një orë përpara hapjes së ankanit, secili kush ka drejtë të aprovimin e tij. Me sa di ankani është bajë hapur, tash janë eliminuar ata kushtet të cilat u ndërhyjnë nga Walter Fusha për të rregulluar sepse ishin disa diskriminime, domethënë në mënyra sepse ishin vendos, ishte diskriminuese pak a shumë, ju të pranu, dhe ankandi o thotë i hapur, në fakt nga vetë mënyra se si ishte përpilu delte me përzjalli. Pra, në këtë rast do të kena ankand të hapur. Që do thotë, nesër bëllë gjithë shka? Në bëllë gjithë shka, kur shka lek ma tepër do fitoj, nuk ka ma lidhje njëri tjetër. Ka shumë dilema se si do të zhvillohet, meqense është ankandi i parë publik që bëhet në të paktën në Shqipëri. Si do të veprohet? Me sa di unë, është një ajta situatë si që është bërë kërë janë për shumë kompanjit. Pra, bizitene që cilit kanë shfaqur interesin për marë pjesë, kanë bërë një ofertë. Pa. Kanë pranuar kushtin e parë që është vlera e dalë në treg. Pa tjetër. Dhe pastaj, se cilit për i tyre ka të... E kam letër të mëllur, zartin, hedhë ofertën e vetë. A 600.000 mund të bëjnë 700. Në mënë, këtë dhe janë kandit, mos mendoj njerëzit se ashtë kanë si shiten këta, së mënë, pikturat, që thët njerë i kdukaq, vjedhën tjetë i kdukaq, nuk e kështu. Ashtë tanë kanë si janë bërë shëqit publike, armo këta që janë bërë, të ma. Këta jepet një kriter, hedhin që se kush atë sfejnë e vetë, në fundën hap komisioni, cili ka ma të ebër, ka lëndaj. Pra nuk është një ankan që ja, se cilin nga e vlerën në sytë tjetërit? Ja, ankan që si shtitë të është piktura që i thët njëri, ja, është me zarfët mbyllur. Gjithse kush hellat pjesën e vetë vlerës, në fund hapen zarfët, kush ka vlerën më të madhi, ka plëcu dhe kriteret, janë dhe kriteret të tjera që a i plëcën kriteret këmë e marë vlaznin, që mund këtë aty, që i nume, por është ankan që si që aqba, e ko thash kompanit e tjera publike që janë shqitë, ose telekomi i XY. Do të ndodhë nesër, shërtimi ofertat dhe shpallë e fituzit? Këtë është, dhe mëhanë, këta nesër do të prezentohen ofertat, pastaj se kur ja komisioni, mund të ketë 2-3 ditë kohë që saj përcaktohen kush është fituzi. Pra, mos mendoj se është ankand që flet njeri, flet tjetri, shtohet vjerë, kjo ka qenë ndjeja, ankand i hapur për të bërë ofertat? Ankand i hapur, pa kriteri për zjasë, kush ka lek më tepër? Vjen të atëzam kastrati, dhe jo 3 milion, po 10 milion e adhjo. Oj, me zarfët mëllë. Ka stadit patin në sathuet, nuk është faqër interes për të përqen... Po famë, që ka, po ban një person që ka shumë, në ban një, ose vjen kë, që ka tegun, që i thoi Sejmir Mane tjetëri, edhe hallë 10 milion. Ti ti ke hallë 2 milion, fiton Sejmir Mane me 10 milion, për kur hapit zarfi. Nuk është se thotë, unë hallë 2, ti të të hallë 3. Ashtë një proces që, si këtë thash, pritet me shumë interes. Po në fakt nga 9 paktën biznesmenet të cilët janë në lojë për të blerë vllaznin, duke përjashtuar tashmë zotin Fushaj, vetëm sponsori aktual Xhaferi është i njohur, ka një farë përvoje, të tjerë duken të gjithë të njohur. Mund të ikoj kjo tek kriteret apo është e vlerë financiare? Me sa di unë,
janë hequr ata kriteret e tjera të cilat kishin bënë me kuptimin specifik, profesional, si thua, sepse u ndihmoshin në ankant, në këtë ankantin e parë u ndihmoshin ata që kishin sponsorizu, si thua, që ishin sponsor. Tashme janë hequr të kriteret dhe kemi një ankant hapur, ashtu si që theksohet. Sponsori ka eksperiencën e vetë, ka përvojën e vetë, mund të ketë një kriter aty që e vlerëson, por kryesore është leku. Kush ka më tepër lek? Gjithsesi në opinionin sportiv, para pëlqen zotin Xhaferi, pronar në rrit Vllaznisë, por natyrisht vendos pastaj Ankandi. Vendos Ankandi. Vendos Ankandi. Zotin Igaj, shpeshherë sa herë që keni qenë në studio, sa herë që keni dhënë intervistë për Vllaznin, keni thënë që zgjidhja është privatizimi. Duket që ky moment ka ardhur tashmë. Shpresoj që të shkojnë në dorën e duhur edhe ai person që ta morën punojnë me largpamësi dhe punojnë me mend. Edhe mos ta çojnë edhe më keq, sepse nul rasti që për shembull kam rastin konkret të vushtrisë, momentin që dolëm Superligat vet. E njëta gjohat me fjallë bashkia qiti në aty, edhe e fitoj në kondin një farë Bajrush Kajtazit, një biznesmen i njohëtën edhe u bëndu si për bënë namin, shka e muri të njërë në Itali, lytuar për i tonë botë dhe sot, me fjallë, me 99.99% vështëria ka rënë kategori 2, me fjallë. Ra fjullë për i Superligët është, për i Ligë Sport ka rënë Ligë 2. Në dhe dhe kështu, por shpresoj që Vllaznia mos ta kenë këtë fatë, shpresoj që ai që ta fitojnë të kenë një plan serios dhe kenë largpamësinë dhe dashurinë e durë për me punu për futbollin e Shkodrës. Fillimi i ndryshimit erdhi nga zoti Xhaferi, sepse nëse deri në gusht vitit kaluar të gjithë folën për një Vllazni mbi jetesë, një Vllazni që kishte ngarë nga Superliga, tashmë po flasin për një Vllazni që mund të fitojë kupën, mund të jetë pse jo edhe kampioni i Shqipërisë. Duket që ai që do ta marrë Vllaznin zoti Xhaferi apo dikush tjetër e merr në një nivel tjetër klubin. Po më thon drejtën Vllaznia me pas Vllaznin është luks, sepse ka resurse ku mundet me dal ndoshta me minimizu pak ata shpenzime që mund të bëjnë. Ka një akademi fuqishme, sepse ka prodhim lojtarë shumë, por jo vetëm kjo akademi, por janë bërë disa akademi që punojnë shumë mirë. Masivizimi është në maksimum, edhe ka elementa cilësor, lojtarë që mund të promovohen edhe mund dalin në treg, por ashtu edhe dalja në Europë, është një plus i madh, sepse drejtat televizive janë veç shtu. Në qëse du të bëhet një plan serios dhe du të din me punu mirë, mendoj që ka për të pas sukses. Me fjallë, për momentin është pa një farë ndryshimit, sepse dora e privatit njëhet, sepse vetë populli i unë është mësunat aspektin me i do, po përnën shtetë, po përnën privat. Dhe e tesha kanë pas po përnën shtetë, të Vllaznia bashkisë, njështë me marë rogën, atë bire këtë lojtarë si të marrin e rogë, por nuk funksionan ashtu futbolli. Të shpresojmë që të zgjidhet më mirë. Legata, po vjen momenti i duhur që edhe Vllaznia të jetë si klubet e tjera? Normalisht është diçka. Në fakt, edhe këtu jemi pararoj, sepse mënyra se si po bëhet ankandi shitjes Vllaznis është i pari i këtij lloji. Ti do të pyesh avokatin si funksionon ankandi, më thon. Se dikush mund të hipë për shkak të bëjmë një shimë fërkret me 500.000, po 3 milion dollar, kush i paguon? So është ankondi fillestar? 3 milion, me 3 milion është fillestar, plus kush hall moshën me fiton? Pa, 3 milion. 3 milion është fillestar dhe plus kush hall moshën? A, borxhet edhe plus, a, okej. Okay. Me 3 milion fillestar. Normalisht shkojnë dorën e privatit dhe është një diçka e mirë, sepse privati e ka biznes të vetin, privati ka dëshirë për me arrit, edhe normalisht kur është me privat, ka me pas rezultate shumë më të mira, si shkon pas më përpara, është thjesht e bindur që në Shqipëni, çdo skuadër që ka kanë pjesë bashkisë nuk ka pas progres, nuk ka pas rezultatet mira, ka pas veç problematika. Edhe shumë klubi private kanë falementuar. Jam dakord. Po flasim për një Elbasan të shkatruar totalisht, për një luftëtar me president që sot është në kategori 3, Besa me shumë probleme, apo dhe ekipet e tjera të cilët me president dhe janë shkatruar. Edhe kjo është një situatë që duhet po, sepse normalisht... Edhe Nikaj, varë në dorë kuj të vushtria... Që që edhe kjo është një situatë që duhet më po, gjithsesi ata njerëz që e kanë nxjerrë ankandën shpresoj që ta kenë menduar. Shpresoj për të mirën në Vllaznisë. Vila, po flasin për shndrimin e klubit të futbollit, por në fakt edhe shumë sport që duket se është në hapet e fundit të ekzistencës brenda ombrellës së bashkisë Shkodër, të klubit shumë sportesh. Po, të paktën një shkollë. Rrezikohet vërtimësia e sportit boksit apo është një zgjidhje më mirë kalimi në shoqata apo në shoqësi aksionere në formë tjetër? Për mendimin tim, sepse janë specialistët që kanë studiuar më përpara,
aq më tepër që Shkodra është e para që të e bë këtë lloj kalimit, edhe për shumë sportin, për mendimin tim rrezikon. Ç'i do thot? Ç'i do thot? Me sa kam kuptuar, bashkia nuk ka se do të hekon dorë prej sponsorizimit. Të njëjtën shumë para që hell sot do të hellë pas kalimit. Po, problemi kësaj është sepse me sa kam marr vesh, nuk ka se për shembull boksi ka X shumë buxhet për vitin. Një X shumë do të hellet një herësh në numrin e llogarisë së shoqatës, sepse në këtë mënyrë do të funksionojë. Me sa kam marr vesh, ai do të bëhet, po thojmë na, një herë në 3 muaj. Një herë në 3 muaj do të hellet shuma, do të justifikohet çdo shpenzim që është bërë. Por mund të qellojnë që mbas ikën këto 3 muajorshi, mund të ketë një shputje ose një fshirësi për bashkisë që për 3 muaj tjera nuk do të ketë pagesë ose nuk do të ketë kalim fondit në llogarinë e shumë sportit. Do kështu që sportistët mesin po paguajnë ashtu si kanë ndodhur me futbollin që kanë ndajt shumë muaj edhe pa marrë rrogat. Ti ndodh kjo punë sepse është ndryshme futbollin. Pagesat e boksierëve janë shumë të ulta, është marrë me anikush, as më tepër në krahasim me futbollistët. Gjeni sponsor. Tashmë është zgjidhur dorën tuaj. Problemi i sponsorit dash gjithmonë. Çmo një ligj për sponsorizimin. Mungon dhe kampionati boksi maksimumi gjatë 4 ditë në shpreh futbollit, basketbollit, voleybollit që kanë çdo javë ndeshje. Edhe nuk vjen kush për me hedh lek për 4 ditë aktivitet ose kampionat. Pra po thonë që e shihin veten të rrezikuar kur thuat për boksin, besoj që edhe shumë sporte të tjera janë të rrezikuar ndoshta nga shkrim. Kam drejtën unë shtoj mendoj që jena të rrezikuar. Jena të rrezikuar. Haxhi, një nga njerëzit e njohur, Fatbardhmaçi nga Irlanda, është një mjekës i rregullt, thotë që besoj që do të ishte zgjedhja ideale që të patën 10% të aksioneve të mbaheshin nga tifozët, jo 100% të. Pra, domethënë, po se ai e ka shumë mirë sepse mendon se kur bashkia ka zgjedhur 100%. Sepse ka zgjedhur ligji, nuk ka se ka zgjedhur bashkia, është ligji. Po pra, ja, bashkia mundet që të zgjatë vetëm 70-80%. Jo, ligji aktual thotë nuk do të ketë asnjë financim për klubin e futbollit. E ka larguar po kreti. Atëherë, në këtë moment pra që bashkia ka zgjedhur 100%, do bëhet an kandid kështu publik. Në rast se një të ardhme mund të kërkojnë tifozët ka i person privat që kjo është në dorën e pronarit të rinj, po që mund të japë aksione të atë tifozëve. Ja thënë tifozëve. Kurse ndjen me shumë sportin, që duhet situ pra po do thoya që plani themelor për çfarë është bërë kjo, që gjithë shumë sportit kalojnë në sektorin privat, është sepse bashkia thjesht institucion publik duhet të financojnë politika sportive, jo më ekipe sportive dhe klubet sportive. Domethënë, në drejtim të infrastrukturës, drejtim zhvillimit të një sporti. Atë që thotë ju, për me zhvillu boksin, drejt zhvillimit, hap një grant, hap një sasi lekësh. Pastaj prap, por nuk e merr përsipër bashkia më me majt ekipin. Duhet vetë ekipi me gjetë një sponsor, me gjetë vetë më përpjek. Për desa bajnë. Më ngon ligjë sponsorizimit, përso që... Nuk ka lidhe me ligjë për rezimit, kjo ka lidhe thjesht... Sponsorizimit. Me sponsorizimit, nuk ka lidhe... Asi biznesmen nuk është interesuar të shpenzoj para kodosht. Jo, a i mund të abajnë privat. Edhe e qakuan vetë, din njën se zetë ministrën sportin vetë, pasaj mund të organizohet neshje sportive pra exame, boxit, që promovojnë, thinë spektator, mund të marrë sponsorizime, dikundi. Pra, format dhe menegjimi është pjesë ati që e merë. Kurse bashkia nuk ka punë ma me zhvillimin, ka vetë me zhvillimin, si thush, e politika dhe sportive. Edhe të rrejtë sportive. Infrastrukturë dhe politika sportive. Uroj me të mirë, si për klubin futbolit Vllaznia, por dhe për shumë sportin, në mënyrë që të kemi rezultate sa më të mira për të gjitha sportet, sepse në tërë vëmendja të gjithë sportarëve shkodranë është tek emri Vllaznin në të gjitha llojet e sporteve. Do të kalojmë tek një diskutim tjetër pikërisht për sportin e boksit. Rezia Montaja disa pamje të ditës së dieshme, ditës pas finaleve të zhvilluar në Zagreb të kampionatit ballkanik. Vila, ky është kampionati i parë ballkanik që është zhvilluar? Jo, nuk është i pari. Vjet për shkak kanë kanë në Turqi. Ku edhe aty kanë marrë medalje sportistët, po kanë marrë vend 2 dhe vend 3. Është, që me thonë, nëso këtu është që sportistët tonë kanë marrë edhe medalje të vendit parë. Sa sportistë dhe sa shtetë ishin pjesë marrës? Ishin rrëth 130 sportistë. 130 sportistë? Po. Pjesë marrë ka qenë e knaqë? Ka qenë, po. Ka qenë, po. Ka qenë Shqipni, Kosovë, Bosnje, Malezi, Macedoni, Kroaci, Romani, Greqi. Edhe Slovenia. Edhe Slovenia, po. A një kampionat në kuptimin e koeficientëve në Europë për
lojën olimpike, si që, apo sa shtë tira mund? Ja, kjo nuk njëhet. Kualifikuset janë Europianit dhe Olimpiadet janë të tira. Pjesëmarrja ka qenë me 6 boksier, nga të cilët 5 kanë shkuar në finale. I vetmi që nuk shkoj, ka qenë Arjan Kajoshi. Një nga sportistët më të mirë të Vllaznisë dhe të boksit shqiptar të viteve të fundit. Çfarë ndodhi me të? Tham drejtën, Gjergj, si në çdo sport dhe si në çdo sportist, ka karrierë që ka, po ka momentet e mira dhe të këqija. Dhe është një periudhë jo fort e mirë e Arjan Kajoshit, ku janë edhe disa faktorë tjerë, si që thamë më përpara, mungesa e ndeshjeve, është patjetër edhe mungesa e kampionatit kombëtar. Pra, Arjan Kajoshi të shdy vjet ka bë vetëm 3 ndeshje, që është minimumi. Ndryshme ekipet e Tiranës është edhe mungesa e sparringjeve. Për shembull, ekipet e Tiranës, Tirana ka 3 ekipe. Një është i klubit Tirana, dy janë private. Po ashtu Durrësin e kanë shumë afër ku mundën me organizuar sparringje. Nësa ekipi i Shkodrës e ka të shumë vështirë. Tjetra ishte që Alban Beqiri ishte 73 kg, nërsa Arjan Kajoshi ishte 77 kg. Me qenë se të dy janë boksierët kualitetit, atyre u vendas edhe me miratimin e të dy sportistëve, ashtu atyre me miratimin e Arjan Kajoshi, që Alban Beqiri me bëha 75 kg, nërsa Arjan Kajoshi 81 kg. Për herë të parë, në të rrinë në ti, ka kungurur në 81 kg. Pra, a i ka bëha një kategori tjetër. Ku i bjen që kundërshtarët e ti kanë fuqi më tepër, sepse ata janë 81 kg, një asa është maksimumi peshë tyre. Por posa ata janë, 1-2 kg. Por posa i kanë qenë gjithmonë në njërën peshë dhe i kanë qenë... Nërsa, Arjan Kajoshi e dash me rritë peshë, por nuk, dhe më thonë, ty rritë peshë, nuk asë ty të rritët edhe forca, këto në atë moment, por duhet një kohë bajegi e gjatë për me arritë këtë punë. Këto janë faktor që bane edhe për me bërë... Dhe për koincidencë ka humbur nga një boksier kosovar. Po, ka humbur nga një boksier kosovar, cilin... është të rritë në Shkodër? Dhe ditë të fundit ekipi Kosovës është të rritë në Shkodër, dhe tre sparringjet që ka bërë me te, dhe tre sparringjet Arjan Kajoshi ka dalë fitues, nërsa aty nuk di me të sebi që ka pas emocione jo, nuk e besoj por mund këtë kanë ditë ati bëha keqe sa pak më parë që ka pas një problem në shëndetësor, një blokim muskëve gjatë neshës, në rundin e dytë ka pas një blokim të muskulit të kosha kamës djathë dhe ka pas shumë shtirë edhe lvizje në përrin kjo ka kanë edhe një shkak që mas me bëha sulmet në mënyrën se si bokson Arjan Kajoshi sepse boksier që edhe ju e dini bukson në afërsi dhe ka lëvizjet shpeta për me arritë kundërshtarin. Gjithatë, fitoret e boksirëve tjerë besoj që rikthyen entuziazmin tek stafi i kombëtarës tonë dhe për më tepër që ka pas të gjitha fitoret deri ditën e finales. Po. Ishte surprizë, thashë edhe më përpara. Thashë edhe që ne mund të ktheshim edhe me 4 medalje arit. Megjithatë, ta dijen i ta mënyra arbitrimit, por jena shumë knaqen edhe me rezultatin. E vetë një gjatë që mund vjen keq, si domas është tek neshja Regjildo Zenelit, sepse ishte një prove ti para aktivitetit kualifikues për luajtjet olimpike, sepse Regjildo Zeneli me 2 qeshorë niset për në Francë, ku ka edhe një neshje ka bë në kampionatin Europian në Angli, por u mëllë për efekt pandemisë, ka dhe një neshje me një sportist të ekipit Profesor Solans, dhe nëse e kalon atë neshje, Regjildo Zeneli ban historinë boksin shqiptarës përse kualifikohet për luajtjet olimpike. Kualifikohet me fitoren e pikëzimit. Dhe të shkosh para kësaj ndeshje me ndeshje të humur duket se nga ana morale nuk është shumë. E ka mërzit shumë edhe bajegi e ka ullë edhe moralisht, me gjithatë edhe në atë i kena folë, kërë ishte edhe një provë me po edhe vedin se ku ashtë momentalisht, po më vërshqë se ne shënë e fitojnë finale. Vile, ju keni shumë vite si sportist dhe si trajnerë, por duke që boksi i Shkodran po kalon me duke një moment tjetë një, sepse gjithë këto vite dhe fundit ka qenë baza kombëtares, ndërko që sot janë kryesisht boksiet e Flamurtarit dhe të Tiranës, që së të vidin nga Shkodran e Saad Bushatit, të cilët e ka ndërruar dhe po ndërruar në Shqipërin, ndërko që në Shkodër kishim një Kajosh që ndoshta nuk ishte në gjendjen time të mirë, por edhe të tjerë që nuk po kalojnë ndoshta Kristian Demaj i lëkundur për të vardura apo jo, Nilsson Lyza ndoshta në gjendjen time të mirë.
Ashtë, jo në gjendje e boksit shkodan në nivelin më të mirë të saj, të ti? Ashtë të vërdet, nuk ashtë në nivelin më të mirë. E kena thonë edhe mua për para, kur kam kërë njëftu më dhe të ju. Shkak i kësaj ashtë edhe migrimi i sportisave më cilësor të ekipit Vaznia. Ba me pa sot korab interesin, aspektin, sepse përmend që në palestat private janë të mushëna me të ri, nërsa kur vinë për me forë për më regjistru në palestën e boksit, shumica e tyre që vinë dojnë marë për qef në aspektin vetëm sa me mësu, jo me marë pjesë në jo për të marë godi dhe të ura. Po, dhe kjo gjako ba pak edhe mos pasi masivitetit në palestën. Nërso, në këtë aktivitet ka pas me kenë edhe Nelson Hysa, Super Iran, por një avë për aktivitetit ka pësu një plasje të gishtë dorës djathë, gishtë të mëllë, në sparing për në Tiranë, sepse atë e të bas të vidje, momentalisht nga që asë pëstu edhe me familje atje, dhe nuk e pati të mujton për marë. Nërso, për Christian Demen, është e vërtet që është, nuk e ka do mendën se për qëndruar në Shqipëri apo për të larguar, për të marrë në sport apo jo? Me gjithatë, unë kam kontakte me te dhe për kampionatin kombëtar, ajo është i gatshëm dhe është në formë për me marrë pjesë. Është një element i rëndësishëm. I mësuar të fitoj titullin në boksin profesionist, titull kampion bote në federatën ku ai konkuron dhe natyrisht që është një element i rëndësishëm edhe për kombëtarin edhe për vllaznin. Me gjithatë, me këto probleme, thatë që vllaznia do të shkojë drejt titullit kampion. Ku e bazoni një objektiv të tillë gjithmonë nëse bëhet kampionati? Po, atje, shikjo, maksimumi deri para 6 vjetëve, ekipi Shkodrës, dhe më thonë, ekipi Vllaznia ka pas 2 ekipe, Vllaznia edhe Rëzafen, ekipi Rëzafen. Po, ose sportistë të tjerë që kanë konkuruar me ekipin e tjera? Kena furnizu me boksirë, edhe ekipin e Vlorës, edhe ekipin e Kuksit. Me kënë se është një periudhë e keqe në palestrën e boksit, nuk është marrë për me marrë sportista. Ne jena në kontakte me 2-3 sportista kosovarë, cilë dy për tyre morën e medalje vend parë balkanik, po ashtu dhe me ekipin e Vlonës për Krenar Zenelin. Shpresoj që mërkatoj atë jetë e sukseshën, se të futbolin një nga arsyet e rinës, ndoshtë ashtu dhe mërkatoj jo e mirë. Keni të përbal një Tiranë shumë fort, e cila të regoj edhe vetën në kampionat balkanik me disa element shumë mirë. Ashtë përveç Tiranës, është edhe Durrësi, ka boksirë cilësorë, por me këtë boksirë që prej si për me marrë, kena dhanë rezultatet edhe para 2 vjetëve që u bë kampionati kombëtar. Ky sukses në kampionat balkanik, është një garanci edhe për garat e ardhshme ndër kombëtarë? Po, pa tjetër, sepse sportistat janë rritë moralisht, sidomos dy sportistat që kanë marrë medaljën vendit parë. Po ashtu edhe po sportisti Sad Boshadit peshe 91 kile i drejt Laçi, bani me boksirën më të mirë të Kroacisë. Ne isha i ishte pothuajse e barabart dhe ajo është rritë moralisht. Pra, këto medalje i kanë dhënë një forcë për neshe nërkumtare tjera, aktivitetet nërkumtare tjera. Dhe të shpresojmë që Regjili Dozeneli me 2 qershor të arri rezultatet më të lartë historik kualifikimin për në lojërat olimpike. Shpresojmë, është historike nëse futet. Jurojmë sukses Sevilla, shpresojmë që në radhë parë boksi shkodran të jetë aty ku i takon të jetë dhe pastaj edhe boksi kombëtar të sjellë të tjera medaljen në Shqipëri. Faleminderit edhe për jush. Ne gjithë mund të japim një pamje, po flasim për sukses, por mund të flasim edhe për sherr, sidomos në futbollin femër ndo rradh, por ka ndodhur diçka në fushën sportive të Barbushit ku është zhvilluar ndeshja Jugmandania Morlani me ekipin Apollonisë Fijet. Në që mund të jepë njësa pamjet të këti momenti jo të mirë, është një video amatore, ndoshtë nuk të regonë shumë gjërë, por ndërhyrë në fushën e lojës e forcëve të trendit, stafet teknike që tentojnë të ndajnë futbolistët dyja skuadrave, arbitret. Çfarë ndodhi realisht legata, si nisi kjo sherrë? Një moment, një faul për skuadrën e Apollonisë, ku lojtarja Firak komunikoj me lojtaren ton, normalisht në nuk ishin prezent një gjoshin fjallë, si që akon komuniku njëna me tjetërën, por unë jam plësisht i bindun që jashtë ofendu lojtare e onë, prej lojtare së kundërshtare, sepse unë e kam pasë edhe në pjesën e parit, a ka i të luta afer bankins ton, edhe të them drejten, me pasë probleme kanë tra njëri vajzëve. Një gjesh një vajzë, mënyrën e komunikimit, mënyrën e tilë,
me tarë siklet me provojzën futbol, me pak fjallë. Jam habit prej fjallëve që dzerët e prej gojës, po me gjitha të normalisht në nuk mundë në me eduku njërë, sepse gjithë se cili ka sjellin e vetë, edhe ba me sikur të pa ditunin, sikur të pa dëgjumunin. Po në situatë që nëllë e aty, aja provokoj njërë në vërlejtareve tona, realisht lejtare e unë veproj gabim, sepse se është e mirë që t'ishtë në konflikt fizik t'i bësh me kundërshtarë, është nisi shari, atë më ladhen vajzat njëna me tjetër, nuk ishte nëllë njërë që qifësha me tres vajzësh. Kam po një vajzë e cila flutërej nga hekrat, u habita, thosh, kush është realisht më duk si ideal, thosh, mësë është në ideal, në i problemën e gjo shkova ta kapësha, po është kishte kap një për lejtarëve tona për flokësh, që ishte poshtë, u mundove me ndase, me në njërë, sikur këtë fëmine vetë aty, thosh, mësë kone i gjo me vedja, po bërë në i gjo, gjithë që mund nëllin në ta situata, në ta momente, por me gjitha të duhet falenderu dhe pjestarët e stafit Apollonis, sepse tentun me sheshu situatën, nuk është se tentun me gani një sektor. Pra si shkanë qenë 2-3 elementë këti ekipit? Aja ishte 2 elementë këti ekipit e cilë tentunen me prish neshjen, ku ishte një neshje shumë e bukur, të është njëri juhina dhe interesohet shkaki situatave, janë 2 vajzë, janë 2 motre cilat vinë nga Kosova, normalisht në anën cilësore kanë cilësi për 2 futbol, Pa nane njërzore nuk mendoj që mund t'jenë futbol, nuk mendoj që janë dobishme për futbolin, për zhvillimin e futbolit në Shqipni, sepse po shikosha, po isha, po interesosha, kanë zhvillu një neshje me Tiranë, në Tiranë, kanë pas probleme, janë ra vajzat 11 me 11, kanë pas një neshje tjetër me Kino Studion, kanë pas probleme, janë ra, kanë ofendu gjyqtarin, kanë ofendu zyrtarin, kanë pas pra probleme me një neshje me Tiranën, dhe me thonë, është vasht e këtyne neshe ku tentojnë të marrën rezultatet. Neve nuk ne interesojnë rezultatet, realisht nuk kam hinë e erë me marrë rezultat. Ne kena ime ba matë miren, jena shumë ma mirë se vitin tjetër, kena ndërtu një strukturë në mërën matë mirë, vajzat po përgjishen, po rritën vit mas vitit, të ndrejten të marrë një kartën të verë, një vajz 15-veqe, kush, një vajz 16-veqe si Tanushi, nuk e shafë pranushme. Sepse nuk është një vajzë që është problematike. Është antare e komptarës. është antare e ekipit komptarës. Nuk është një vajzë që ka probleme, sepse duhet pranu që ose edhe na kena probleme në futbolin të ekipi unë. Normalisht, na kena kalu shumë vajzë e kena largu. Vajzët problematike që kena pas, jena mundu me tentu për pakte me e shvillu këtë futbol që të afrojmë vajzët që tjenë. Në është ta ma pak cilësore, për të pakte të keni fje regulli, fje disiplin, të keni fje imash për futbolin e Femnave në Shqipni. Legatat ditit e djeshme, pasi është bërë publike, ky sherrë ndodhi në këndeshje, mirë klikimi në YouTube, sepse nuk kemi mësuar në fakt të kemi të tilla sherrë, bërë një hol gjithmonë negative në gjarat të tilla, ka pasur edhe një reagim nga ana e klubit Jumandanja Morlani, duke distancuar dhe duke kërkuar ndëshkim maksimal, pse edhe për arsimin e këtyre dy lojtarëve. Por nga ana tjetër ditën e sotme, ka pasur prononcime të këtyre dy futbollistëve, njëra prej tyre madje patëm nga ajo që farë është nga pjesëtarët e klubit tua dhe ju personalisht, duket një situatë të tjetërsuar. Kërkojnë për ta bërë për të shmangur gjitha që ka ndodhë dhe për të eliminuar ndo një dënim të mundshëm? Them drejten, normalisht në mas situatë që nëllë, ne u të mbledh me stafin drejtus për të sharu situatën, mënyra se si shkoj situata, edhe normalisht që morë me një vendim për të bërë një reagim për të tregu se si është situata në realitet. Për të reguat e që varëndohin fushën e lojës, unë nuk dhëtë dëshiroja që vetëm ekipi Jumandanja Morlanit, po dhëtë dëshiroja që shumë skuadra, sepse nuk është vetëm Jumandanja Morlani e cila hasë këtë fenomen, e cila hasë këtë problem, e kanë hasë shumë skuadra ma përpare, si që ka hasë Tirana, si që ka hasë Kino Studio, si që kanë hasë edhe skuadra tjera, që të bahen edhe të diskutojnë, që të largojnë këta fenomene për futbolit të femnave në Shqipni. Sepse vërtet mund kemi reagim të këtyre sportistëve, por nuk ka reaguar Apollonia. Dhe përdesa është të rasti përsëritur duke që është bërë palë me sjelljet e tilla, i pranon sjelljet e tilla të futbollistëve. E njëjta situatë, motra e saj është e dënuar shkak e këtyre problemeve. Unë them gjersh, po të kishit kanë aty, të kishit në gjuhë, do të ishit largu, nuk do të kishit shiu me pandeshën. Mënyrën e komunikimit, mënyrën e ofendimit, mënyrën se si reagoshin në fushë, Erën 2-3 lojtarët cilët ne kena pjesë të ekipit kombëtar të vajzave të Apollonis, ju lutem na falni, duke na kërku falje neve, ju lutem na falni, nuk janë humane, nuk janë njerëz, nuk janë kështu, na kuptoni. Vjen trajneri Apollonis, na falni mërë se nuk kena lidhje na me këta sojit. Më falë që po shprehem këtë mënyrë, por ishte një diçka që mund realisht nuk kishte ndonjëherë. Përderisa shkoi situata në atë mënyrë ku vajzat kishin kontakt fizik,
Un tentova bashkë me zotin Jagu, tentu me mendoj situatat bashkë me dhe pestarët Apollonis, normalisht i duhet i falenderojmë, sepse është një individ, nuk munden atë marim, dënëm një skuadrë, është një individ mund t'jeme dhe vetë problematik. I nda me situatat u qetsune, ul me vajzat pra bankinës që mas kishte problematika tira, një mënyrë dalunit për e fushët, nuk e di, nuk është një diçka njerëzore që unë t'i përmendin në rubrikë sportive, diskutime dhe gjona, sepse nuk është mirë në futbolin Shqipni. Unë mendoj edhe dëshiroj që federata e futbolin Shqipni... Shpresojmë që delegatët e federatës dhe edhe arbitrët të kenë shkruar, të kenë relatuar atë që ka ndodhur realisht. Atë që ka ndodhur realisht në fushë, jo nënën e Jubonit, jo nënën e Apollonisë. Duke parandaluar, duke dhënë dënimin e duhur, nëse ne do na zhvillojmë një futboll femra Shqipni, nëse ne do na arrit, nuk e rrisim këtë mënyrë. Nuk më intereson ne vetë marrim një rezultat prej disa njerëzve që janë të paedukuar ose prej disa njerëzve që janë problematik në futboll. Jo tek skuadra Apollonisë, po edhe tek skuadra Jubonit, nuk do të kisha dëshiruar që të kena problematika vajza të tilla, sepse një fenomen të ndodh këtë javë, një fenomen të ndodh javën tjetër, një fenomen të ndodh javën tjetër. Është viti i dytë që un jam trajner tek skuadra Jubonit, nuk ka ndodhur që një lojtar më ndal me të kuqe. Është hera e parë. Jo më të kem kalu ndon fizike. Është hera e parë realisht. Vila, boksieria në kampione, vendi i tretë Evropës, LCD TSL ankohë që nuk ka kundërshtare, duke se duhet i zhjem tek futbolit. Po, du t'ishte ka në bukur kja punë, po. Mu më bani që di kur e një, va këtë më abet. Në tush, se këtu ta në faj vjen, në nëjë, kur shpachet vërë. Në e tu si ekipin? Ja, unë thëmë dhe... Mund të dënor, mund nëllë në ndeshje, por nëse nuk merë në masën e duhur për të parë në nduhur... Unë dhe thëmë, e ka fajnë federata dhe arbitri. Federata janë dënuar disa herë, njërë nga lojtarët që ka hyrë fush... Për jashtim krejtë, që marim Samuelin që ka lujtë për shumë, dhe më thëmë që ka kënë tra njërë në këta ligat që ka dhe shprejë dhune, ligat e dytë ose para, se më gjithë. Nëse nuk merë vendimi duhur, krijan probleme. Sa rase ka pas që janë përjashtu lojtarë përfundimisht për një goditje që mund këtë nëllë që e ka hekret e futbolit? Denime, ka pas kapitali denime të rëzërëse? Ka pas, por edhe janë falur. A dhe kërë se kërë? Nejna në... Po të thashe të brisht, të vojë... Pikërisht. Dhe na me zhvillu këtë futbol. Kërë, ju jeni edhe pjesë e stafit të kombëtare shqiptare. Gjithmonë flisni për pjekje për rritjen e cilësisë. Për shtimin e numrit të vajzave që merren në futboll, sepse duke ushtruar numrin e vajzave, pastaj dashje pa dashje do të vijë edhe cilësia duke rritur. Dhe të flasim për ngjarjet e tilla. Unë them drejtën, federata ka bën një punë zakonisht mirë. Është kampionati i vajzave U15. Zhvillon ligën amatore kampionati i vajzave U13. Jo vetëm Shkodër, por zhvillon krejt ligat amatore. Normalisht duke pas sasi, ka për të pas edhe cilësi. Duke pas vajza që merren në futboll, ka për të pas ekipe më të forta. Duke pas ekipe më të forta, ka për të pas rritje niveli i futbollit femrave në Shqipëri, sepse kjo u pa dhe mirë në ritmin edhe një vajzë më sipër në renditjen e Europës, ku para një javë u holloi dhe shorti. Kështu që normalisht atëherë ne vimë të diskutojmë për problematikat, për rroje, për dhunë tek futbolli i femrave, ku ne na promovojmë më sipër për më rritje të vajza. Që të në me u fruktu në e fundë? Dje është për të diskutuar, për të parlenduar, për të i thënë federatës që duhet marrë masët e duhur, sepse nuk mund dhe të cërë përra. Unë përveti si trajnerë sportit në rrallë pare shafë nënën në edukative, kja është gjaja parë kërësore. Si Apollonia, si Jubani, si Tirana, si Kino Studia, si dikush tjetër, në që se ka vajza problematika në futbolin e tyne, a shumë e pranushme, ma mirë më stimoni, ma stina të knaqin për rezultate. Ma mirë ma pak cilësia dhe të pak të njëna kretë mirë, ma qa shkojmë, ma qa zhvillojmë, ma qa ne interpretojmë, ose ma qa ne i apim opinionit. Kja është kërësore. I kushtumë shumë vëmendje, nërta nuk e meriton një ngjarje e tillë, por në fushën e lojës, patën si masi informacionit që i kam, ka që një ndeshje shumë i bukur. Them drejtën, ka fituar në fund Apollonia 3-2. Them drejtën, kjo që i kushtu me vëmendje është gjëja por kryesore që masnanohen muaj herë muaj. Jo tek ekipi i Apollonisë, Firit, Federata, kushdo që ti jeni aktor kryesor, të marrën me këtë edhe ta shëshojnë. Për të kaluar pastaj tek futbolli normal, aty ku atë shkon tek futbolli normal. Ne bashkë me trajnerin e Firit ne punojmë në një institucion. Ne punojmë tek Federata, edhe jashtë aktualisht trajneri i ekipit U19 për zhvillimin e futbollit femrave në Shqipëri. Kjo është kryesorja. Atëherë gjatë momentit, si trajner ekipit kundërshtar, si vetë, normalisht diskutu me pimbi i kafe para neshës, për të thënë drejtën, duke dhënë dorë njëri tjetrit, kam qef me mujtë, ke qef me të mujtë, si gjithkush. Në dhërështë. Kretë normal, masi problem, masi. Shku me tek neshja, u menu me të menagjojmë neshja në njërën ma duhur me vajzat, me njët elemente që ne kene tek skuadra. Ka shënur Apollonia para, ka barazuar i mandanja Morlani me antë Cakës. Them drejtën, pat me mundësi edhe të dyfishoshim rezultatin pjesën e parë.
ku bëmë një goditje dënimit jashtëzakonisht të mirë me lojtarin Rosel Avasa, ku fatkeqësisht topi vetëm preku traversën edhe doli jashtë. Ishte një pjesë e parë shumë e mirë. Dëmtimi i lojtarës tonë Edlira Qerkini mes fushorës tonë na dha neve fije mundësi për me na prish balancën në fushën e lojës, sepse normalisht duhet dimë edhe tek futbolli femnat nuk ka se kena elemente cilësore edhe në bankin që me tentu për me bën ndryshimin. Mendoj me bën ndryshimin pjesën e dytë për me tentu për me e prit ekipin kundërshtar dhe për me tentu për me shënu golin e dytë. Por futbolli ka dhe fat në një devijim, topi që godasi në dangë alerg, topi përfundon në shpinën e mbrojtës tonë dhe normalisht e xhen portierin kundër akut, ndonë futboll, dhe kalojnë rezultatin 2-1. Gjatë momenti që rezultati 2-1 për skuadrën kundërshtare, ne tentume me komuniku, tentume me mujt me fut skuadrën dhe janë shina me tentu, po atë me një dy raste, ku prap tentume një travesh tjetër me anë të Rosels, ku fatkeqësisht topi has travesh, me që me përfundon rrit, bjen poshtë dhe deli jashtë, janë gjëra që ndodhin futboll, ndodhin incidenti, dy lojtare më pak, një lojtare më pak a Polonia. Unë duhet të keni barazuar. Unë duhet të falenderoj vajzat për grindën, për sakrificën, sepse të lush me dy lojtare më pak normalisht është një diçka e madhe. Unë mundu në me dhanë maksimumin, tentu me barazu, barazu me nation 2-2. Por në një endë se skuadra a Polonisë Fir në dënoj, bani një super gole e lojtare e skuadrës të Polonisë Fir. Rezultati shkoj 3-2. Normalisht rezultati është i panushëm si humja, si fitore. Unë them një diçka që skuadra ju bandanjës këtë vit ka marrë maksimumin e kampionatit. Normalisht kena dhe 3 neshe drejt për fundimit. Shqy që një pretendojmë për vitin tjetër. Viti parë vazhdoj me nivel pak ma dopt, viti i dytë u rrit niveli, besojmë që vitin tjetër të kena një sërë. Është një ekip ku ka një nërthurje, të letarë me përvoj, si që është Paula Jaku apo ndo një tjetër, me disa elemente të reja, të cilët po rritën. Përmendëm një Rosel Avasa që është morë shumë të re, Maltinda Tanushi, Fabiola Caka apo ndo një tjetër, të cilët dashje pa dashje po rrisin nivelin e kësaj skuadre? Ky është një brumë. Bio i skuadrës të Jubanit, unë qësh kur kam shku të njerë, këto kanë kam pjesë e kështë të Jubandonjës. Janë rritur të kjo ekip? Janë rritur të kjo skuadrë, janë rritur nga Paula Jaku, sepse aja normalisht bëna dhe rolin e tra njerës të kjo skuadrë të grupë moshët dhe vogla. Se bashkë dhe me lërejt e Jaku që së tërvit vazhë më të vogla. Por njerës akunisht mirë me grupë moshët dhe vogla, kështë që kja është një diçka mirë për rritjen e cilësisë të futbolit femnave. Por du të thema një diçka që ky gërshetim midis elementit ri dhe elementit më të vjetër është një diçka shumë e mirë sepse këta mësojnë nga këta lojtare, edhe frytet janë dhënë që me neshet e tjera, ne kemi fitu neshet me Partizanin, normalisht kemi një neshet rivali direkte me Tiranën, kena dol me Tiranën barazim, edhe kjo neshet me Dëfirin ishte neshet shumë e... Jeni në vend 5, por mund t'jeni në lojë edhe për vendin e 3. Mund t'jetë një realitet apo më e këta onë nërsa një dënimi mund që me këtyre lojtare mund të prish raportet në këto dy neshjet mbetë të kampionatit? Them drejtë dhe njënë edhe dy neshje. Tre për skuadrën të vijë. Dhe të thosha dy neshje sepse dihet diferenca me skuadrën e Vllaznisë, normalisht jena realista. Besoj që do marri maksimumin të këto dy neshje, por futbolli ka gjitha tre rezultatet mund t'jenë pranishë, po besoj që do marri maksimumin të këto dy neshje. Presim edhe vendimin e federatës sepse na dënojnë dy lojtare, normalisht pjesë një mleqës si Denada Volia dhe Matilda Tanushi janë pika shumë të forte skuadrës tonë. Të përnë disa vite të këtë futbolin i femrave, ndihesh mirë apo je mërzitur dhe do të kërkosh ndo një eksperiencë të re? Të ndrejten duke diskutua dhe në vazhdim me miqtë e mi ku punojmë, ne duhet tjena të këtë futbolin i femrave, për të arritë këtë futbolin i femrave, jo se nuk e bandi kusht tjetër, por duhet të jenë atë përderisa kena me dëshirë, kena me pasion, përderisa futbolli ka marrë fije progresa është rrit, nuk është të thonë thjesht për një incident ose për diçka tjetër për mua mërzit. Normalisht do tra njerë ka ata objektivat e veta, ka sukseset e veta, ka dështimet e veta në një skuadër futbollit, por mendoj që ne kena bërë një punë të mirë, edhe do vazhdojmë bëjmë prapë një punë të mirë tek futbolli femnor. Dhe çfarë do të ndodhë këtë ekip sezonin e ardhshëm? Më shumë ambicioz, më shumë objektiva? Sezoni i ardhshëm do jetë një surprizë. Sepse si dihet skuadra Jubandanjës ka bën një gërshëntim me Akademinë e Futbollit Morlani dhe normalisht do kalojnë krejt në emrin e Morlanit. Për momentin është Jubandanja Morlani tash në juridiksionin e zotit Ferdinand Jaku, unë cilin duhet ta falenderoj për futbollin që i ka dhënë futbollit femnave për zhvillimin e futbollit femnave në Shqipëri. Normalisht bashkëpunimi midis tyre presidentave edhe bashkëpunimi është zakonisht i mirë që ka presidenta e Morlanit bashkë me presidentin e Vllaznisë, ku neva aktualisht në sezonin e dytë na ka ofruar 3 lojtare cilësore. Besoj që vitin tjetër do jetë një Morlan shumë i fuqishëm tek futbolli femnave. Jurojmë suksese. Shpresojmë që të vijë cilësia duke u rritur, natyrisht edhe rezultatet, dhe të mos kemi ngjarje të tilla si ajo djeshme.
Ju falenderoj, edhe shpresoj që zot ketë më të futbollit femnor. Ju tek ju normalisht të mos ketë, pastaj edhe te ekipet tjera të punojnë të gjithë stafet teknike, federata për të parëndëruar gjëra të tilla. Shpresoj. Samuel, kategoria parë, mbart matchi ngacmon sërish, thot, ja kam thënë Samuel Nikajt prej javës që Dinamo është projektuar për të dalë në Super League. Faktikisht më thon, në ashtu realitet është. Edhe përzuhet para Dinamos, së Ministrisë së Brendshme, ishte e njëjta situata apo shife, po ta shikosh shumë në aspektin, asoj Dinamoja është ekip i titullume, është ekip me emën edhe i duhet futbollit shqiptar, por edhe anashkaluan edhe çkelen me kom ekipe të vogla, dhe qytetet që ndoshta nuk janë në zemër shqipnisë, por janë pak të veçume, edhe kjo mendoj se nuk është e drejtë. Por gjysh prej momentit par që kom pranuar ofertën për me punu te Borrelli, e kom citu, e kam edhe një status Facebook që thjesht do të bëj skuadrën me tonë të ndrojnë, nuk kam thonë herë që do të dolim Super League, sepse normalisht unë jam njëri që kam një forë eksperiencë të futbol dhe di që është problem, po dëshira jam e kemë shku me punu në atë qytet, sepse kam një forë historiet ma ekip, mendoj që kam bëj një punë shumë mirë, kena pas ekipin ma të mirë në dy grupet, sepse na kena bëj dhe neshe mitësuar me Egnatjen, edhe kena kanë shumë dominus. Por, është shumë e fështirë që vetëm rënda kulturëve të fushës me e përcaktu fitusin, sepse normalisht lurë në rëllë edhe fakturi i jashtëm që na nuk e patëm. Fatkeqësia ju në kesh që kryetari i bashkisë ishte shumë i angazhuar me zgjarrjet, edhe nuk ishte shumë i disponueshëm për marrëvojtjen e ekipit, po më vështirë se ka qenë shumë korrekt me po ti ishte kanë më ofër, normalisht do të ishte histori tjetër. Do të bëndë gol kryetari i bashkisë? Ja, nuk do të bëndë gol, por do të ishim i fije matë mërëjtën na, në aspektin e asaj. Na kanë sulmu qyshë fillim, sepse e kanë po që na kena ekip mirë. Fillim ishtë fillunen me propagandë Dinamo, nuk në bote kërkosh favorit, pa më bërësisht që në nëndë neshet vitsore na me ekipet Super League, se kështu bëmë me Super Neshe, na mujti vetëm Laçi, që iso kishtë arë për i Kupëve të Europës. Ishte sulmi i parë. Sulmi i dytë filloi me neshet e para, me trikat e neshet e para ku çdo rival, ku nuk e disha që i Borrelli kalon atë shumë armiq gjatë tyne viteve, çdo rival tentonte me e përdhos fitoren tonë. Duke thonë që jo na mbyti Magbita, jo me dhun që absolutisht Borrell është luajt si më thon në Francë, jo në Shqipni, në Shqipni çdo qytet, çdo ekip ka më tepër dhun si qika se son Borrell. Borrell është luajt komplet fair play. Ndryshe për aty në viteve tjera, se po ta garantoj me 100% që në çështë do të kishte kanë ajo çështje që ka pas dikur Borrelli, se na dina, se unë kam provu edhe si kundërshtar, por edhe si lojtar ku kam kanë. Ne do kishim kanë Super League, por thjesht kryetari është njëri, me një hapën është njëri shumë korrekt, pavarësisht se bindjet e tij janë të mëdha, të mia janë të gjata, apo është person që çdo bashki duhet ta kenë atë lloj personit aty, sepse është me shumë vlera. Duhet që të bëjnë një futboll bashkohor me fair play, me pëllu futboll, mirë po kjo nuk është, është pak e hershme me e punu në Shqipni këtë dhej metode, shumë korrekt, me tanazhonet, por është shumë e vështirë me luftu aty. Na prap, normalisht, ekipi e ka një shpresë, thëmë Allon, sepse po mështë se më reguun me zemër e me shpirët jam aty, sepse ashtë ekipi që unë e kom kërinë. Unë largove apo të rurët e largove? Ja, unë thjeshtë unë largove unë, ma te për shumë. Nuk e qove luftën dhe në fund? Nuk ashtë se nuk e qove, ishte thjeshtë edhe një forë indinjotet, edhe një forë një bon e njëri me kuptu, sepse qëre, unë denova 8 neshe, po të lezosh gazetën Panorama Sport mas neshes, çdo vend e keq që thotë tani Nikaj u mundu me nol këtu, u mundu me nol atë, u mundu me nol këtu. U thjesht u dënova për deklaratën që dhash mas neshës. U dënova po as neshës sa u dënu sulmuesi Laçit që bëni bokse karate, bëni kickbox aty. Po a kupton? As nuk kum pas në forgjestit të rëndom që mund bëhet karshi aty, në thjesht protestat normalisht kanë limite, sepse normalisht se u ndëshkolla me karton dar, me kanë ishën ndëshku me karton të koç. Por për deklarata qëllosh, dhe për ato deklarata qëllosh, nuk asë jam i pishmanit, se nuk jam një që i bojnë pishman, i kam dhonë me qëtësia dhe prep i rria saj, por thosh mas ta nështë adhë shërrije, mas ta sulmojnë ekipin, pakten luften për vendin e dy, që shpresoj ta fitojnë edhe dolin dhe e të neshe, që du të neshet me ekipin e Super League, por prep aty është shumë e fështirë, edhe
Unë isha shumë vështirë. Gjithë sa më ndodhe, sepse futboll ka gjithë farë gjonash, por praktika është i pakten eksperiencën që kam Kosovë, ekipet e Super League gjithë më në triumfojnë. Mos me mënyrë, tjetër. Dhe para dy tre sezonësh, jeni etiketuar si trajneri që nxjerrin skuadrat në Super League. Por duke që këto dy provojt e fundit kanë ndryshuar ky etiketim. Nuk e quat provojen me lirinë e prezerit, dhe në fund pa, dhe nuk e quen përvojnë me Burrellin, ndonë se ishi shumë afër ndoshta objektivit. Unë, kur largohem, nuk ashtë më zërme me zjarë fjallët edhe me qanodhë aty, sepse nuk kam qef me diskutu. Amo, ka një fakt që është i pakundestueshëm, që ose unë kam ikë me Lëviz Prezenit, kam ikë vendyt. Mas 15 neshëve kam pas 7 fitore, 4 barazime, edhe 4 humbje, me 25 pik. Sot, Lëvizja Prezenit ka bo 26 neshë, ka 28 pik. Për 5 neshe që kam mikun, ka pas 5 neshe 5 pik, edhe ka rënë vend 5, sepse po t'ishte fotografu kampionati që ra pandemia, mos i kam mikun, ekipi du t'kishte ka një dollën, sepse ka ka një struktura me 16 ekipe, 2 delqin direkt. Edhe unë si vendi 2 t'kishe dollë me fjallë direkt në Super League, po unë i ka ata shkullin ashtu. Te Borrelli mendoj që kam bërë maksimumin e mëshë, sepse po t'ullheqesh një ekip si Borrelli, me 20 neshe, t'marrësh 4 pik, 2 pik për neshe, në ndaj që është maksimumi. E njëta pyetjes edhe për legatin. Jeni mërzitur me futbollin, do të pushoni për momentin apo kërkoni një aventurë të re për të, sepse me gjithë këto probleme, arbitrash, federatë, sulmesh, ju është mërzitur futbolli dhe do të vazhdoni? Po ta shpjegoj edhe një mënyrë shkencore me fjalë. Futbolli është adrenalin. Adrenalinin e prodhojnë gjendrat mbi veshkore. Me po momentin që njeriu është pasiv, ata gjendrat mbi veshkore nuk prodhojnë adrenalinin që i ramësuna me e marrë në sport. Që do thosh që do... Sikur pin drog, është e një da gjo. Që do thosh që do t'jesh aktiv. Po në të futbol, asë në slekuat asë më të rinë po futbol. Do t'jesh... Po në që i mërzite na, për shambull, 2 javë, 3 javë, atëherë thojmë, a, që do bëbë e vetit, të shdyt me qitë ekip tjetër se së më të rinë po futbol. E rëndësishme për mua është që t'jem pjesë e futbol, dhe unë gjithmonë kam kanë prea që nuk kam shikju kategori asë kërë, unë e kam pasion futbolin dhe më nuhem me kontribu sa do paka dhe me ilon ashtë sa kam unë në bagaj. Kështu që nuk ka se kom në si më thonë ashtu, do të tentoj të shoh në projekt të ri dhe një këshill, nëse do të tentosh skuadrën e Ispart, do ta shohësh cilat skuadra e ka mirë me federatën për dalë dhe në papo me juaj. Është pak e vështirë, por gjithatë unë mendoj që kam bërë shumë mirë sepse telefonata që më kanë ardhur, masi kam ikur prej Borrellit, më bën me kanë krenor sepse më kanë kontaktuar 3-4 ekipe. Kështu që difton që puna jeme... Me 8 ndeshje për zullim, do të kemë kohë të matën edhe ekipet. Faktikisht, ja, 4 ndeshje ikun që shkët, atëherë normalisht, sepse që që nuk, unë normalisht kisha e mujtë me e apelua, me bëtë diska, por nuk e kam apelu, sepse unë vetë kom folë, ata më kanë denu për tjetë e zho, po unë e di se praktikisht më kanë denu për tjetë e zho, po du t'i shkaj denimit dhe infon, ama gjysën e denimit normalisht du t'a paguj vetë edhe du t'a dalë se fillim sezonit lojtar i do të dalë tani me fjalë pa dënim. Pa dënim. Urojm suksese. Shpresojmë që aventura e të jetë ndryshe dhe sa më suksesshme për ju. Faleminderit. Mila, urojm suksese. Medaljet të vazhdojnë sepse besoj është krenaria dhe boksi një nga sportet më të mira dhe më elitarët në vendin tonë. Haqë të shpresojmë dhe të urojmë zgjidhje më të mirë të mundshme për përvaldhësinë e futbollit. Ardhi momenti, ardhi çasti, presim. E kemi pritur prej 10 vitesh, shpresojmë legata vetëm për rezultate, cilësi, rritjen e vazhdo për kombëtaren, vllaznin e femra apo ekipet e tjera. Të mos flasim për gjëra të tilla. Kjo është më pozitive, kjo është më mirë. Faleminderit të gjithëve. Të nderuar të rishikues, kaq personel do të takohemi sërish të hënë në ardhmë. Natën e mirë.